ndodhi, prezantuesja e njohur shqiptare përfundon në spital. Liberta Spahiu duket se po kalon një periudhë jo të mirë shëndetësore. Prezantuesja e njohur shqiptare përmes rrjeteve sociale zbuloi se ndodhet në ambientet e spitalit, duke marrë serum. Më pëlqen. Për të ndjekur të gjitha videot që ne publikojmë, ju lutem subscribe. Nëse vërtet i pëlqeni, like dhe mund të shprehni mendimin tuaj në koment. Infuzionat, ka shkruar Liberta duke mos buluar se çfarë problemi bëhet fjalë. Kujtojmë se javë më parë, prezantuese o përfol për një lidhje të mundshme me Flor Mumajesin, thashë themi që ka nisur prej kohësh, por në vëmendje u rikthye pas publikimit të një video, ku shihet këngëtari që i dhuron një puthje Libertës në buzë.